qindra toneleta mbetje urbane në Porto Romano Durrës, në munges të një landfili do të azgjesohen me anë të djegjes në terren të hapur, duke vënë rrezik jetën e qytetarve. Gjendja kritike pranohet dhe nga Vladimir Shkëmbi, përfaqësues i Bashkisë Durrës, i cili pohon se eliminimi i mbetjeve në këtë mënyrë nuk i plotson standardet e kërkuara. Depozitimi i mbetjeve ashtu të hapura, në fushë të hapur, është në kundërshtim me të gjithë legjislacionin, rregullat që ka të paktën që ka shteti shqiptar, të mos themi për Komunitetin Evropian që jemi shumë larg. Rreth vend grumbullimit të mbetjeve urbane ka dhe banor. Për t'i dhënë fund depozitimin në terren të hapur të mbetjeve, bashkia e këtij qyteti ka një projekt për ndërtimin e një landfilli të ri, por mungesa e fondeve e ka shtyrë realizimin e tij. Vënja në punë e asaj atij landfilli që diskutohet është një gjë, është një zgjidhje jashtëzakonisht e mirë, pa diskutim që përbën një ndryshim cilësor, rrënjësor të kusheve të mjedisit, ka vështirësi, investimet janë kolosale për këto fusha, nuk janë investime që kërkojnë pak lekse, domethënë kërkojnë vlerat më dha monetare. Në vend grumbullimin e prerave shkarkohen afro 165 mijë ton mbetje në vit, në një vend jashtë çdo standardi mjedisor dhe shëndetësor. Ky ka një ndikim negativ në qytetin e Durrësit, i cili mirëpret mira turist çdo vit.